Si striptiste e bukurie, kështu i është drejtuar Meri Sheu Ilnisës e me njëherë kjo ka bërë që vajzat të diskutojnë komentin e saj, por kjo e fundit ka patur një mesazh për to. E ndjekim. Vajzat e shtëpisë së Big Brother VIP, Ilnisa, Meri, Vesa dhe Arta, kanë qenë në dhomën e grimit duke rregulluar flokët, teksa ishin në shoqërinë njëra tjetrës. Meri e komplimentoi Ilnisën duke i thënë: "Si striptiste e bukur je bër." Vajzat u habitin nga kjo deklaratë duke shprehur mospëlqim. Meri më pas shtoi se vajzat e tjera duan ta fusin në sherr me të. Ndërkohë ditën e djeshme teksa Meri pargëtoi me Lisin e tualet, gjithsa po kërcente, asaj bie peshqiri, por për fat të mirë ajo ka pasur të veshur kostumin e plazhit. Përveç debateve, Meri ka dhuruar momente argëtimi shtëpisë, edhe Lisi është personazh karizmatik që hyri me batuta, dhe duket që këto dy personazhe japin pozitivitet shtëpisë. Nga ana tjetër, sa i përket debatit me Rozalatin, Meri është prehur se nuk e komenton më.